30 të vdekur më shumë në rrugët e vendit si pasojë aksidenteve rrugore. Ky është bilanci duke ju referuar shifrave zyrtare për 7 orësin e vitit 2021 në krahasim me vitin 2020. Nga data 1 janar deri më datën 31 korrik janë regjistruar 785 aksidente nga 635 të ndodhura në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Si pasojë e këtyre aksidenteve janë regjistruar 118 viktima, por shtimi i masave të rrugore ka dhënë efekte pozitive. Duke ju referuar muajt korrik si nga muajt më problematik për aksidentet rrugore, ka një ulje të përplasjeve, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, në muajin korrik u regjistruan 114 aksidente nga 130 të tilla të vitit 2020, duke u ulur në 12.3%. Këtë muaj pati 13 viktima në rrugë, një më pak se korriku 2020-s. Shkaktar të aksidenteve vazhdojnë të jenë të rinjtë, kryesisht përqindje më të lartë e mbajnë moshat 24 deri në moshën 35 vjeç.